dhe kthehemi tek ai momenti I celebrimit. U kthyet nga Kina dhe kur u kthyet nga Kina bë celebrimin, ë? Syrdon. Po. Po. Këtë e bët për papitës një farë, se arsye ide që përfundon një shkaf. Ne kishim shumë arsye për shkak se familjet që të dyja nuk ishin dakord që ne të martoheshim. Pas kemi pasur dhe probleme të kësaj natyre. Kemi pasur edhe këto. Edhe unë për dashurinë kam ikë nga shtëpia. Vërtet. Kështu që do. Kjo ka dalu se ke shoku i. Sepse ti që këtu duket se domthonë se çka kemi si kemi vepruar ne, se ne çdo gjë e bëmë me kokën tonë, domthonë pa pyetur asnjë për me të vërtetë sepse ishte diçka që nuk diskutohesh, pavarësisht dëshira e prindërve. Sot nuk është koncept, po atëherë ka qenë një koncept shumë sigurisht. I thellë në këtë drejtim edhe nga, nga shumë histori që kemi dëgjuar në programin tonë, e kemi të qartë fare mirë atë shtrëngimin edhe, edhe problematikën që, që sillte dashuria në, në ato kohë, kur ju kemi jetuar rinin të uajt lumë.